Baba i dëshmorit. Qëta ma dha, ja lypa një shokë këtë? Shumë, unë të jam i plagosën, një jemi në vëdhën e baba i dëshmorit. E unë i tham dezën u la. Për ndyshë që të këmë bëjtë, e unë ashime kemi bëjtë takimin me Petriqin. Volgan takimi Petriqin. Par, e ju që kësë kështu, që këna bëjtë publike, Volgan Petriqin, në që të vëdhë, që ta shtapën e qënë primitive. Volgan Petriqin. Primitive? Po dhe që është të petojnë do. Volgan Petriqin, në që të vëdhë kemi bëjtë takimi me ashime dhe këna marë në linë me bëjtë publike takimin. Se takimi ka pasë shumë, për me bëjtë kështu. Pa pak medjat. Me shumë, po. Për në dyshë këtë babë dëshmurë, një burë jarëzakonshme, një familje jarëzakonshme. Në hija ka qenë djali ti, heroj Kosovës është. Ka qenë një nga bazat më të fëqishme tonat. Kumanova është shëruar, në mbajtë këtu një diskrete për 2 muajnë në familje ti, dhe ne këna pas i piku, plakin e ka nejtë afrë, ku jemi pas, si ta ata plagosi që s'këna mujtë me levis, kemi shkuar, të kërë është në fshatin Goriq, është me Suarekës edhe Marisheves edhe si zonë, ku kemi mujtë, për shemë, mjekja ju një mëtë me sinale prej në fshatit dhe për Dalani, me nejmi e rrështarë. Aja ka arë ka po kontrolu drita prej Leçkës. Dhe më thënë, një ka 2-3 mëtë me sinale tona që mënyrë diskrejt e kanë ditë venin, ku kanë bujtë më shku me mjeku edhe komandoven edhe kur ku pas rastën e për plakë për ndyshe Dr. Fadili, pasaj kur bo mundësia me qakullu me Sineve dhe Drenicës Dr. Fadili. Ai, passei na cara, na cara, na cara.